Në zonën e Unazës së Re, ku është dekufiri administrativ që ndaj njësim bashkjake nr. 6 në Tiranë dhe komunën Kashar, kreu i opozitës Edi Rama drejtoi akuza ndaj mënyrës se si majoranca e qeverisë në këtë komunë. Rama sulmoi mënyrën e drejtimit të komunës së qeverisë dhe këtë pjesë të kryeqytetit, pasi u njoh nga afër me situatën e infrastrukturës në Kashar nga banorët e zonës. Herë bart, mbrapa verës luhur, unë më njërë në bulqisë kom punu e këtë plunë nuk e kam hangër, për 5 vjetë të rreshtë. Ja ku është kufiri, këtej është Tirana që qeverisim dhe administrojmë ne, këtu fillon Kandahari i Saliut. Si dukesh? Qërë boqë? Qëfar t'i bëjmë? Qëfar t'i bëni? Në 8 maj t'i jepmi më fund kësa historie. Pa tjetër, me juve. Se votoni për bashkinë Tiranës. Me juve. Ju mbajnë këtu pengje të komunës Kasharit. Komuna vetëm ndërton subsimalet palate. Edi Rama deklaroj se Keqqeverisja e komunës Kashar është tregue si modeli qeverisës e majorancës dhe ftoj qytetarët të votojnë kundër këti modeli më 8 maj. Ja ku jemi këtu, votojnë për bashkinë e Tiranës, janë lënë matan kufirit administrativ të Tiranës dhe i administron komuna e Kasharit. Do me thënë, janë nën thundrën e modelit të Saliut. Ky model duhet kundërvotuar me forcë. Komuna e Kasharit drejtohet nga demokrati besnik Fuçia, i cili shpeshherë është vënë në shenjestrën në opozitës për dhënien e lejeve të ndërtimit pa plan urbanistik, si dhe përfitimit të paligjshme. Jakup Sula nga koalicioni i Maj do të përballet me kryekomunarin Fuçia, i cili rikandidon në siglën e Partisë Demokratike.